Ky kopësht nuk ishte aplikuar dhe ne nuk e kishim në databazin ton të kopështe me licencë. Dakor, po roli ministrisë këtu për kontrollin, cili është, sepse ky ishte një institucion i dukshëm, një ambient pra kopështi për fëmijët, i paisur, i dukshëm në rrugën kryesore, brënda kryeqytetit, pra si është e mundur që kur dikush hap një dritare, me një herë gjendet policia aty pranë për të kuptuar nëse është apo jo në palishmëri, dhe kur një kopësht funksionon pa licencë, nuk ndodh asnjë gjë derisa bëhet një skandal mediatik. Atëre unë thash, është një përgjegjësi shumë palshe. Do të thonë jo vetëm e Ministrisë së Arsimit, por edhe i institucioneve të tjera, inspektoriateve të cilat merren me këtë, i tatime, i organeve tatimore, i inspektoriatit të punës, i inspektoriatit të shëndetësisë, pra janë disa institucione të marra së bashku të cilat janë përgjegjëse për mos evidentimin e këtij kopshti dhe mos realizimin e monitorimit të punës së këtij institucioni. Pra, për detyrë e ka për të bërë kontrollin e territorit policia bashkiake, pra kush është institucioni përgjegjës që s'ka funksionuar siç duhet? Le të themi, nuk dua që të nxjerrim fajtorët këtu, po të kuptojmë ku ka çaluar i gjithë ky zinxhir, se nëse do të kishte funksionuar normalisht nuk do të ishim në këtë situatë. Atre unë tha që janë një sër institucionesh, duke filluar që mos ta heqë përgjegjësinë nga Ministria e Arsimit, duke filluar nga Ministria e Arsimit, nga Policia e Shtetit,